Shqipëria është fare pak ditë para zgjedhjeve politike dhe pothuajse 35 vite pas rënies së komunizmit dhe fillimit të tranzicionit. Realisht në vendin ton kanë ndryshuar shumë gjëra, në infrastrukturë, në arkitekturë, apo në zhvillimin tërësor të Bregdetit dhe të fizionomisë së qyteteve. Shqiptarët kanë rrëfyer një zotësi të madhe krijuese dhe shndërruese të jetës së tyre në çdo cep gjeografik të saj. Nga të gjitha anët kanë shpërthyer sipërmarrje të vogla dhe të mëdha, qendra tregtare, restorante popullore dhe restorante të rafinuar, resorte turistike, hotele të cilësishme dhe plot fantazi menaxheriale. Shqipëria sot është një vend shumë më i pasur se në vitet 90, një vend i jetueshëm dhe me tregues europian të cilësisë, dhe nuk duhet harrojmë që treguesit europian janë sot treguesit cilësor nga më të lartët në botë. Këtë e vërteton dyndja e turistëve në sezonet e verës, por më shumë e vërteton përshtatja e shumë të huajve që vijnë për të jetuar gjatë në Shqipëri, kryesisht italian. Shpesh në rrugët e qyteteve kryesore shqiptare dëgjohet më shumë italisht, anglisht apo edhe turqisht dhe ndeshen shumë kombësira të ndryshme që janë rehatuar të jetojnë në qytetet tona. Por se në këto 35 vite, një gjë thelbësore ka ngelur e pandryshuar dhe pandryshueshme në mënyrë të pabesueshme: dualiteti politik, Parti Socialiste, Parti Demokratike. Këto dy parti në 35 vite kanë qenë gjithmonë në pushtet, herë si parti qeverisëse dhe herë si parti krye opozitare. Ky dualitet vazhdon të jetë mbizotrues edhe në këto zgjedhje politike që na presin më 11 maj 2025. Sondazhet flasin të gjitha qartësisht. PS do qeverisë dhe PD do pri opozitën. PS parti e parë, PD parti e dytë, por gjithmonë me pushtet parlamentar të rëndësishëm. Shqiptarët kanë ndryshuar, pra shumë çka, por jo strukturat e tyre udhëheqëse politike, dhe kush ka eksperimentuar sigla të tjera dhe të reja nuk ja ka dalë dot të mposhtë këtë dualitet të hekurt PS, PD. O pse?